Ekipi i LSI prej 12 kandidatësh u ndal në qendër të Pukës, aty ku banohet i rezervuar një pritje të veçantë. Në fjalën e tij kandidati Agron Çela premtoi se vota për numrin 6 të LSI-n është vot për të frenuar ikjen e shqiptarëve për punësim dhe investime në këtë zonë dhe gjithë qakun e Shkodrës, i cili këto vite është gjendur në vështirësi. Ai që e burr del para, s'ka presion. Presionin e majnë për vedi, e bajnë për vedi. Ai që bën presion në hall. Ai që bën presion në hall. Se ne si bëjmë ku presion? S'kena kënë hall kur, që sa mirë jena, të lumtun ton. Mendoni mirë. Vendosni me dinjitet edhe mos me bo gabim Pukjant, Shkodrant edhe gjithë qarku jonë mas më ushit, mas më blej se në këtu kërkojnë vota me lek këtu kërkojnë vota për dignitet këtu kërkojnë dhe me bëndë nërin, me blej karakterin për shqiptarët, Pukjant nuk janë krenor kur më qose shqit e të shkra këto të amori me pension me pare ato janë njës që dojnë me blej me pare se dojnë vetëm me gabit dojnë vetëm me bo korupcion dojnë me shtu pasunit, dojnë me shtu pa mund. Ne do në mi ba me mund me djerës. Data 25 për ne që kena një numër fantastik 6, do të thotë një ditë më të bukur më të bardhë për shqiptarët, një ditë më të bukur më të bardhë për qarkun tonë. Zjadet erdhen, pak ditë janë, po i fitojmë, edhe jena kampion. Por vinë zjadet tjera, që ne do të unë përpëntojnë, ne do të marim Pukën, edhe bashkimi Pukë do të marim LSI-a. Unë jo kam sëtë e do të marim fjallin me si burat. Manin mend. Unë kërkoj edhe kam ulli që Puka t'i kalojnë me vot edhe me vot lirë edhe me vot vullnetit që t'merret e t'administrohet nga ne. Do shifni mrekulli, nuk do lëm dëm të imi nga është Puka. Do i kthejmë me arme punu në shpit vetë, me arme punu në vendin e vetë, me kontribu për shpinë e vetë, me kontribu për familjen e vetë. Duke shprehur bindjen se dita e ndryshimit për shqiptarët sa vjen dhe bëhet më afërt, Çela dhe kandidatët e tjerë për deputet ftuan të gjithë banorët e Pukës, Fusharzit dhe Qarkut Shkodër të votojnë masivisht LSI-n.